Megjithatë duhet të siguroj qytetarët që i kemi votat për vendime të rëndësishme. Qyteti do eci përpara, Tirana nuk ndalet më. Filloj me vitin e rinis, kryeqyteti evropian i rinis, vazhdoj me vitin e sportit. Vitin tjetër ne do jemi kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut. Kështu që Tirana tani është futur në autopilot, pra nuk e ndal dot më. E vetmja gjë që mund dalin është ambicia e tyre, po në këtë fazë nuk mund t'i dua më shumë se ç'duan ata vetë. E për sa kohë që dashurinë e tyre për atë kaos e shohin në shkatrim për qytetin, them që do fitoj gjithmonë qyteti, jo ajo kaos destruktive. Kjo është pak po e sigurt. Edhe një pyetje tek punët e bashkisë në lidhje me procesin e rindërtimit nga tërmeti 2019-s. Do mbyllet këtë vit? Ne sapo mbyllëm përfundimisht gjithë pjesën rurale. Kemi bërë mbi mos gaboj 2500 pagesa që janë kështet e fundit për ata që do rindërtonin vetë shtëpitë. Por kemi pasur disa raste ekstreme arbi ku disa shtëpi kanë qenë vërtet në një zonë shumë të largë. Fjala vjen gjysmë Ulkonja e Pezës, është më afër Rrogozhinës se sa Tiranës. Dhe lagjet nuk kanë qenë të përbashkëta. Pra, çfarë ka ndodhur edhe për pak histori? Shumë prej këtyre zonave kanë qenë më përpara karvanet e mushkave, të kuajve, të qerreve. Pra, le të themi në vakt, në kohën e stërgjyshërve, kanë qenë le të themi rrugë provizore ose rrugë tregtarësh. Sigurisht me xhaden ose me duhet thuar që në kohë Italisë, s'po shkojmë për perandorin Osmane, po që në kohën Italisë, parimi ka qenë që rrugët bëhen jo në maja të malesh, duke qenë se le të themi transporti me kafsh bëhej në pjesën më të afërt. Ndonjëherë rruga në Lugin mund mos jetë le të themi segmenti më i afërt, atëherë kush s'bënin dot tunele. Por është segmenti më i shpejtë dhe toka më e përshtatshme. Kështu që me kthimin e rrugëve në zonat luginore, pra kur bënte rrugën e Pezës, kur shkon deri ke parku i Bab Muslimit, ti praktikisht je duke ndjekur gjithë shtratin e Luginës. Sot në Rrogozhin ti del nga Peza, shkon deri në Ndroq, kthehesh edhe pastaj vazhdon për Rrogozhin, po më përpara ai shkoi malit përpjet. Kjo do të thotë që mbas këtij lloj modernizimi, shumë prej këtyre fshatrave që ishin ndërtuar 200-300 vite përpara, humbën le të themi arteritë kryesore, pra atë që quhet gjaku ekonomik që të furnizon. Kështu që dolën jashtë radarit edhe jashtë rrugëve të shkelura. Dhe ndonjëherë duket sikur ky cikli i varfërisë kaloi nga gjenerat ke tjetra. Kjo thotë meqë stërgjyshi ishte në majt malit, do të vazhdoi dhe gjyshi dhe baba ju do vazhdosh dhe ti. Tani një djalë i vogël ose një vajzë e vogël është destinuar të vazhdojë këtë jetë sepse kshu që ka shkruar. Po ky ishte momenti për të shkruar një histori të re. Kështu që në rastin e Pezës që inauguruam këtë fundjavë, edhe fal kontributeve të jashtëzakonshme të disa organizatave humanitare, kishim bënë me raste ku një kompani nuk shkonte dot një shtek se thjesht kishte rrugë. Kështu që bashkuam 25 familje, po secila nga 7-8 antar, pra disa prej tyre janë shtëpi me disa kurora brenda, për t'i zbritur në Pezë, edhe për thënë, mbajni tokën lart në katun, se gjithsesi shumë prej frutave ose druve frutore nuk është ka nevojë për një përkujdes ditore. Dikush mund mbajë edhe një stan duke i bashkuar baktit bashk, mjafton vetëm një bari, po jo 25 familje për shumë pak krerë dhënç. Dhe duke zbritur në Pezë, në një zonë që ne kemi ndërtuar katër shkolla, 16 shtatorit me Katarin, shkollën Mirvete Peza me Slovakët, shkollën në Pajan dhe shkollën tjetër në Pezë të vogël, katër shkolla, këta fëmijë tani kanë 25 mundësi, këto 25 familje kanë 25 mundësi që fëmijët i edukojnë dhe të ndërpritet ky cikël i varfërisë që nuk ndërpritej prej vitesh. Kështu që kanë parë më shumë se sa vetëm një proces rindërtimi shpish, një proces i rifillimit të një komuniteti nga e para. Edhe më vjen shumë mirë që e mbyllëm le të themi pjesën rurale, njëtë gjë bëm në Ndroq, në Vaçar, mos gaboj në Baldushkat dhe në Zallëherë. Këto janë le të themi pesë lagje kryesore ku zbritëm njerëz nga që ishin në periferi për këtë fillim të ri. Sigurisht që pjesa në qytet gjithashtu ka vuajtur nga problemet politike. Nuk besoj kemi harruar protestat e 5 maj, të njerëzve që kishin zaptuar tokë shtet në Breg të Lumit. Pra vetë ishin në rrezik duke qenë në Breg të Lumit. Një pjesë sigurisht u zgjidh ku bëm rehabilitimin e Lumit për pjesën e përmbytjeve, po gjithë ajo le të themi brigjet e të dy anëve të Lumit, në njëra anë po bëhet autostrada, është pjesa e Kamzës dhe pas Kuqanit, në anën tjetër po bëhet rindërtimi. Kështu që për sa kohë që futet politika në mes dhe organizon ato protesta, ato ngujime, ato skena histerie që unë të bëj këtë dhe të bëj atë, sigurisht na vonon, por nuk e ndalon projektin.